Ne na thirrë një seancë jashtëzakonshme për gjendje një krijuar në arsim me tekst veçantë për shkollën. Por jo vetëm shkolla ndikon që gjendja të jetë e tillë. Në gjendje ka ndikuar edhe koha e mahershme dhe rruga që është trasuar deri sot. Gjendja e arsimit komunën tonë sot është sot në këtë seancë po paraqitet si e tillë sa që krijohet përshtypja që po flitet për dy komuna ndryshme. Varësisht prej këndit politik, pozita apo opozita. Por vetëm një e vërtet ekziston dhe atë askush nuk mund ta mohoj. Se arsimi në komunën tonë është politizuar deri në palcë. Madje, pozitat e profesorve, drejtorve, zavenc drejtorve, sekretarve, punëtorve teknik, bibliotekiste, edukatorve dhe mësuesve negocion si kur të ishin emrimet e misarve politik. Inderuar i drejtor, ka shumë raste që konkursat janë hapur fare në disa shkolla, edhe pse si pas ligje dhe uzime administrative që regulojnë fushën arsimit para universitar një gjithë tilë do duhet në dhote. Kjo nuk ka ndodhur nëse ju nuk e bjene, po të epsi informatë sepse rezikon mardhënjën e punës disa aktivista të ledukës e që ndoshtë dhe pa meritin po në të vendet punës. Unë përnumëroj disa rase të shkeljeve, e prapë edhe në këtë ditë si kur hera të tjera, nuk e di si mund tjetë kjo koincidencë, që në mesin e të pranuarve, kuadrët e reja të jenë familjar drejtarve. Qështja tjetër, në shkollën e mes me isa bulletini, pyt një nxansat, pyt një mësimdansat, lënda praktike profesionale nuk bëhet për thuj zas një herë. Edhe pse jam pjesë e pram programë. Une nuk e di pëse së mbahën, por është mirë diko shtja përgjegje. Prap, si kur së në vitë e tjera, në shkollën e mes me teknike e fanë stilianori, ka pa regullësit mëjë. Nuk janë hapër konkurse fare për pak të në 6 raste, edhe pse kualifikimi gradet ty në është bachelor nivel sistem 3 vjeqar, dhe madja si pas uzimi 3 administrativ nuk i kanë nga 3 vjetë përvoj punë. Është rastit e arsimi për të rriturit, mësimi jo formal, këshollën e mes me teknike e fanë stilianori, sepse na kur flasim për një gjendje nuk mund të flasim pa shpurtshëm edhe për vite që kanë kalu. I nderuar drejtor të këtij përvojë në arsim dhe tek arsimi për të rritur dhe mësimi jo formal, ata mund të jenë mbi moshën 18 vjeçare. Dhe nuk mundet, dhe nuk ka bazë ligjore që një profesor me gradën bachelor t'i mbajë mësim jo formal aty në jashtë. Unë i kam emra, kush janë, kush i kam bajtë ato. Dhe madje sot kishte qenë mirë të ishte këtu edhe komandanti stacionit policor. Sepse do shta kishte mujtë mërë informata dhe vazhdojtë punën tutje. Sepse ka fjalë që jo krejt njësoj janë paguar ata profesor. Dikush ka marrë ma shumë, dikush ma pak. E ka kanë shku ato që janë marrë ma shumë, lënë vetët për gjithësie juaja. Rastet tjetër, tek shkolla e fshatit Dëz, Jetullah Islami, orët e artit dhe të muzikës, po thuj se që 5 gjithë në këshvallët konkurs. Sepse këto orin banë, bashkëshortja e drejtorit, s'pe e përmendi emrin, njëkosisht, kjo zonjë është pranuar pa konkurs fare si bibliotekiste, gjatë kohës sa e kishte burrin drejtar. Dhe madje, kjo juriste mban në orë të artit dhe muzikës. Shkolla fillore Hasan Ramadani, Shajkovs, është rasti i ngjashëm.